Ashtu si çdo vit java e fundit e tetorit, sjell me vete ndryshimin e orës. Duke u gdhir ky diel do të ndryshohet orari dhe akrepa do të lëvizin një orë prapa, çka do thotë se natën midis 24 dhe 25 të tetorit do të ndërrojë ora sërish. Akrepat e orës do të lëvizin një orë prapa duke bërë nga ora 3 i mbrëmjes, duke bërë që nga ora 3 i natës të shkojnë në orën 2, duke na dhënë kështu të gjithëve mundësinë për të fjetur një orë më shumë, por edhe do të errësohet me erët. Në këtë mënyrë i kuperojët ora e humbur në fund të marsit duke vizuar orët me lëvizjen e djelit. Me gjitha të mund tjetë hera e fundit që ajo të ndryshoj. Në prill do të dim nëse viti 2021 do të shënoj fundin e ndryshimit orës në fuqi për 54 vjetë. Një ndryshim që mund të shkaktoj konfuzionë në nivelin e zonave kore europiane i cili është ende në diskutim.